Si që njoftuam pak më herët, Enrik Shënepremte, inxhinier software, është me mua në këtë lidhje për të folur më gjërësisht sa i përket zhvillimeve të ndryshme që në Shqipëri dhe rastit kur kryeministri Edi Rama postoi se Shqipëria është e para në botë sa i takon sigurisë kibernetike. Si e pat këtë postim dhe është e vërtet që jemi më të mbrojtur se shtete si Gjermania, Izraeli apo SBA-t? Përshëndetje, Sebastian. Më dëgjon? Po, të dëgjoj. Nuk e dija e dëgjove pyetjen si e pe postimin e kryeministrit Edi Rama, Enrik, ku thotë se Shqipëria është e para sa i takon sigurisë kibernetike, e para në botë. Gjithashtu dhe është e vërtet se jemi më të mbrojtur se shtete si SBA-t, Izraeli, Britania e Madhe apo Gjermania? Jo, nuk është as pak e vërtet, kjo është një propagandë, po themi, e kryeministrit, madje është e nxjerrë nga konteksti, sepse indeksi NCSI-s, pra merr, po themi si indikator legjislacionin, ai merr po ashtu pra ligjet, a i kemi ne strukturat e duhura për të përballuar, po themi, a kemi planifikime për pjesën kibernetike dhe teknologjisë në Shqipëri. Pra këto të gjithë janë indikator që qeveria shqiptare dërgon dokumenta, pra NCSI-s, dhe ato e bëjnë vlerësimin në bazë, po themi, të legjislacionit dhe dokumentacionit që Autoriteti Kombëtar i Sigurisë Kibernetike i dërgon, po themi, këtij institucioni. Po, për të ndalur pak po, kemi rastet e hakerave iranian për gjatë viteve të fundit që ja kanë dalë me sukses të sulmojnë i Albanian, Tatig, me të kuvendin e Shqipërisë. Si mund të jemi të parët në botë kur kemi këto rastet një pas njëshme? Ne nuk kemi as pak të parët në botë, në qoftë se shohim, po themi, ITU-ja është një organizat, domethënë në pronësi të OKB-s. Dhe ITU-ja e rendit Shqipërinë në vend të 83 mos gabohem për sigurinë kibernetike. Kurse NCSI-ja nga vendi 9 që kryeministri trupetonte tani në rendit ne në vendin e parë. Pra, një organizat e cila është, po themi, në lidhje të drejtë për drejtë me Organizatën e Kombeve të Bashkuara, ne në rendit shumë poshtë, kurse NCSI-ja që është ky NGO, le të themi, sepse është një NGO, një organizat jo fitimprurse, e cila mbledh të dhëna, pra të dhëna që vetë autoritetet shqiptare i dërgojnë atyre. Enrik, për të mbetur sërish tek e njëjta pyetje, kemi edhe rastin e Akshit, drejtuesit, institucioni që drejton infrastrukturën digjitale. Drejtuesit janë në nënhetim nga SPAK-u për skem të dyshuar korrupsioni dhe krimi të organizuar. A mundet, kur themi për këtë lloj rasti, që të jemi shteti i parë në botë, siç thotë kryeministri për sigurinë kibernetike? Afera Akshit është një katastrofë vërtet për të dhënat e shqiptarëve. Kanë dalë çdo e dhënë e shqiptarëve, madje hakerët iranian kohët e fundit kanë filluar të shesin dhe databaza online për vlerën e 0.1 Bitcoin, pra kriptomonedhave, dhe dhënat tonë vazhdojnë dhe shiten akoma në tregun e zi. Kryeministri pretendon që ne jemi të parët në indeksin e sigurisë kibernetike, ndërkohë hakerët iranian kanë bërë disa sulme të njëpastishme, që në fillim i Albania, pastaj sulmuan dhe kohët e fundit kuvendin, kanë sulmuar postën shqiptare që akoma ata vazhdojnë publikojnë dokumentat të institucionit postës shqiptare. Pra si mund pretendojmë ne si Shqipëri që ne jemi të parët në botë për siguri kibernetike, kur ne vetë to sisteme i blejmë nga partnerët tanë si Shtetet e Bashkuara dhe Izraeli? Kryeministri thotë se pas sulmeve të Iranit, ne kemi bërë një kapërcim të madh në sigurinë kibernetike. Çfarë kemi ndryshuar realisht që nuk e kishim përpara vitit 2022? Kapërcimi vetëm që kemi bërë ne është thjesht njësimi i ligjeve me Bashkimin Evropian, pra ka pasur një angazhim shumë të madh nga strukturat shtetërore për të njësuar ligjet që kanë të bëjnë dhe me teknologjinë për pjesën e sigurisë kibernetike. Pra nga ana ligjore ne mund të jemi një ndër shtetet, po themi që kemi ligjin shumë të qartë dhe shumë të saktë, por problemi qëndron që realisht ne nuk kemi kapacitete operative në raste sulmesh, siç ishte rasti i hakerave iranian. Dhe pikërisht ky është problemi kryesor. Pra, ne jemi të mirë vetëm në dokumenta dhe në letra, por në praktik ne jemi më poshtë, po themi se shumica e vendeve të Bashkimit Evropian. Enrik, pak ditë më parë ju denonconit shitjen në treg të dhënave tona nga grupi Homeland Justice.
kush blen dhe për çfarë? Cili është ekspozimi që ne kemi? Atëherë, këto të dhëna përmbajnë paka shumë të gjithë databazën shtetërore, duke filluar që nga ID tona, kartat e identitetit, numrat tanë të telefonit, të dhënat tona personale, dhe këto mund të blihen lehtësisht dhe të interesuara normalisht janë aktorët, po themi, keqdashës, ose shtetet tjera të cilat duan informacione rreth Shqipërisë. Pra të dhënat tona kombëtare po shiten në tregun e zi dhe po blihen nga aktorë të jashtëm dhe të huaj që mund të jenë edhe armik të Shqipërisë. Keni përmendur një rast sipas të cilit një ndër bizneset e zotit Ermal Beqiri, ku ai ka 49% të aksioneve, nuk figuron i regjistruar në QKB. Për çfarë bëhet fjalë dhe si ndodh kjo dhe për cilat arsye? Tani, zoti Ermal Beqiri gjatë arratis, pra bëhet fjalë për vitin 2026, bëhet fjalë për kompaninë Në Solution, ku nga arratia Ermal Beqiri Sërish pas këndë prerjet vogël që kishim me zotin Erik Shëne Premte, është inxhinier softwaresh, po flisnim edhe pak më herët në orët e televizionit sa i përket çështjeve të ndryshme të sigurisë kibernetike. Po ndaleshim tek një postim i juaj dhe deklaratë që keni bërë, ku një ndër bizneset e zotit Ermal Beqiri, ku ai ka 49% të aksioneve, nuk figuroni regjistruar në qendrën kombëtare të biznesit. Për çfarë bëhet fjalë dhe si ndodh kjo dhe për cilat arsye? Më falë që se mund të të korrigjoj, bëhet fjalë për një biznes i cili nuk rezulton akoma i sekuestruar ose i konfiskuar nga prokuroria posaçme. Do të thekja 2 bizneset të zotit Ermal Beqiri që ato vazhdojnë të jenë aktive dhe sipas regjistrit të qendrës së biznesit, nuk ndodhen ende në sekuestro, bëhet fjalë për kompaninë Cyberfarm dhe kompaninë Në Solution, në pronësi të zotit Ermal Beqiri. Kompania Cyberfarm 49% të kuotave janë të Ermal Beqirit, kurse pjesa tjetër është e një biznesmenit tjetër. Dhe çfarë ndodh? Për vitin 2025, sepse ky biznes ka deklaruar pasyrat financiare, rezulton që ka bërë një xhiro vjetore prej 100.000 eurosh dhe asnjëra prej tyre nuk deklarohet si fitim real sepse janë të pashtyera, pra janë edhe të palikuiduara. Pra, kjo kompani ka bërë punë për palë të treta ose klient dhe nuk është likuiduar as pak. Gjithashtu, kompania Në Solution... Po, jo vjoni. Ndërsa kompania Në Solution... Më falë, Sebastian. Kurse kompania Në Solution, që ndodhet në Tiranë dhe është 100% pronësi të Ermal Beqirit, gjatë këtij viti, pra 2026, që ai ndodhet në arrati dhe tashmë është arrestuar nga autoritetet franceze, Ermal Beqiri firmos për ta kaluar administrimin e kësaj kompanie nga i vetë tek një punojse e tij, e cila është gjithashtu punojse e Soft Solution, me kompanisë e cila tashmë është sekuestruar dhe është nën akuzë nga prokuroria posaçme. Pra, ky biznes vazhdon kryen veprime dhe gjithashtu ushtron aktivitetin e tij, ndërkohë që ky individ akuzohet nga prokuroria posaçme për 12 akuza. E qartë me që jemi tek Akshi dhe tek zoti Beqiri, ju thoni se Partia Demokratike dhe zoti Berisha nuk flasin me hollësi as për Akshin, as për Beqirin. Çfarë fshihet pas kësaj? Unë thjesht kam shtruar një pyetje, po kam dyshimet e mia që dhe deputet ose funksionar të Partisë Demokratike janë të përfshirë në aferën e Akshit. Besoj kur të dalin videot që janë bërë në zyrën e Hergys Hagasit dhe do ngelet dhe Partia Demokratike pa fjalë. Për këtë gjë ja u garantoj. Kryeministri flet për përdorimin e inteligjencës artificiale për mbrojtjen kibernetike. A është inteligjenca artificiale një mburojë që na bën realisht më të sigurt? Më të sigurt, unë mendoj që sjell më shumë rreziqe për sigurinë, sepse siç e shohim dhe sot shumë aktorë të huaj ose hakera po ndërthurin inteligjencën artificiale për të kryer sulme të koordinuara drejt qeverive dhe drejt kompanive më të mëdha. Pra, përveç se ajo sjell një zhvillim në të gjithë shoqërinë tonë, në të gjitha fushat si mjekësia, arsimi, shkenca e tjerë, sjell dhe problemet e sigurisë, patjetër.
Te çështja e problemeve të sigurisë, ka raste kur kanë rrjedhur të dhëna sekrete sa i përket ankimimeve në Komisionin e Prokurimeve. A lidhet kjo me njerëzit që kanë akses në ta apo me sistemin e ngritur, arkitekturën e sistemit? Po ta shikosh me vëmendje, personat të cilët kanë ngritur këtë sistem është po zoti Ermal Beqiri dhe biznesmenët e përfshirë në aferën e Akshit. Janë po të njëjtit persona që akuzohen nga prokuroria posaçme për një sër aferash, të cilët janë po ata persona që kanë ndërtuar këto sisteme. Pra, si mundet ne të besojmë tani që këto sisteme nuk janë akoma, po themi, të kompromentuara nga persona që janë të afërt me Ermal Beqirin ose Ervys Agasi, i cili ndodhet në Arrati, kur vetë Ermal Beqiri nxori listat e pagave dhe listën, nëse të kujtohet, ka rrjedhur lista e pagave janarit dhe e shkurtit. Pra, ky është individi i cili ka bërë rrjedhjen e të dhënave, Ermal Beqiri. Dalem të një pyetje e fundit. Ju jeni inxhinier software dhe i kuptoni mirë të çështjet e sigurisë kibernetike dhe të informatikës, por një qytetar që po na ndjek në këto momente dhe vendoseni veten në pozitën e një qytetari që nuk i kupton mirë të çështjet e sigurisë kibernetike. Sa i sigurt do ndiheshit kur përdorni e-Albanian dhe kur i dorëzoni të dhënat tuaja personale te ky portal? Unë besoj që besimi i qytetarëve tashmë ka humbur nga kjo qeveri. Të gjithë të dhënat tona kanë rrjedhur dhe tashmë janë në duart e të gjithëve. Kjo nisi që me databazën e patronazhistëve, e cila u ndërthur u morën të dhënat nga e-Albania, të dhënat personale si ID-t tona, numrat e telefonit, email-et personale, vendodhja banimit, gjithashtu kanë rrjedhur dhe të dhënat e ASHK-s, pra kadastrës, të cilat janë përdorur për zgjedhjet e 2025-s nga ana e Partisë Socialiste, për t'i zgjidhur, po themi, për t'i blerë votën një qytetari në këmbim të një nderi, i cili ishte, po themi, legalizimi i pronës për të nxjerrë një leje ndërtimi e tjerë. Pra janë përdorur dhe hartat kadastrale që ASHK-ja disponon për fushat elektorale. Enrik, falenderoj që ishe me mua, të përshëndes. Faleminderit.